Ushqimi është burimi ynë kryesor i energjisë dhe vitalitetit. Sot do t'ju tregoj 5 ushqime super të shëndetshme që duhet t'i shtoni në dietën tuaj. Avokado, për shembull, është i pasur me acide yndyrore të shëndetshme dhe fibra. Kjo do t'ju ndihmojë të mbani energjinë tuaj stabile gjatë gjithë ditës. Mos harroni perimet e gjelbra të freskëta, të mbushura me vitamina dhe minerale. Ato janë të shkëlqyera për rritjen e energjisë dhe shëndetin e trupit. Arrat janë një tjetër zgjedhje fantastike, të pasura me proteina. Ato ju mbajnë të ngopur dhe energjik për një kohë më të gjatë. Mjalti është një burim i shkëlqyer energjie, i shpejtë dhe i qëndrueshëm. Ai gjithashtu ndihmon në shëndetin e zemrës dhe sistemin imunitar. Mos e humbisni salmonin dhe farat e linit, të pasura me omega 3. Këto ndihmojnë në mbrojtjen e shëndetit të zemrës dhe përmirësimin e funksionit të trurit. Integroni këto ushqime në dietën tuaj dhe do të ndjeni një ndryshim pozitiv.